إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Allahun e falenderoj nga i fali dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është robi i dërguari i tij, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Allahu subhanehu ve teala librin e tij thot inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahu në librin e tij thot Allahu e bekon të dërguarin e tij dhe po ashtu edhe melekët i dërgojnë salavate pejgamberit të Allahut, do thotë që luten për pejgamberin Allahut edhe kërkojnë falje dhe po ashtu Allahu i urdhëroi besimtarët dhe tha o besimtar, edhe ju dërgoni salavate dhe dërgoni selame pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për sa i përket salavateve të Allahut azza wa jall, qëllimi është që Allahu azza wa jall do thotë që Allahu kërkon ose Allahu e mëshiron dhe Allahu do thotë pejgamberin Allahut azza wa jall e lavdron dhe me këtë na bëri me dije neve siç e thek Ibn Kathiri në komentin e këtij ajetit, thotë që Allahu azza wa jall me këtë ajet na bëri me dije gradën e pejgamberit të Allahut azza wa jall dhe sa peshë të lartë ka pejgamberi Allahut tek Allahu azza wa jall dhe se Allahu në mesin e melekëve Allahu pejgamberin Allahut e lavdron dhe pastaj melekët bëjnë salavate për pejgamberin Allahut dhe pastaj urdhëroi besimtarët në tokë që edhe besimtarët i çojnë pejgamberit të Allahut salavate kështu që të përputhen salavatet e melekëve me salavatet e njerëzve, do thotë banorët e qijeve me banorët e tokës. Do thotë që Allahu kur thotë që Allahu i dërgon salavate, qëllimi është Allahu do thotë e mëshiron dhe Allahu e bekon dhe po ashtu Allahu është i kënaqur me të dhe Allahu do thotë e lavdron. Kurse salavatet e melekve për pejgamberin Allahut azza wa jall do thot që melek luten për te dhe melek kërkojnë falje për pejgamberin Allahut. Kurse salavatet që ja dërgojmë ne pejgamberit Allahut do thot që ato përfshin lutjen për pejgamberin Allahut dhe po ashtu kërkojnë faljen për pejgamberin e Allahut azza wa jall. S'ka fare dyshim se vlera e salavateve që ja dërgojmë ne pejgamberit Allahut azza wa jall është shumë e madhe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një ditë thot se më erdhi Xhibrili dhe më tha o Muhammed, tha je i kënaqur apo nuk je i kënaqur me atë që Allahu azza wa jall tha se ai i cili të çon salavat një herë un ati ja kthej me 10 herë, dhe ai i cili të çon selam ty një herë un ati ja kthej me 10 herë. Atëherë pejgamberi Allahut tha po për Zotin tim. Me një transmetim tjetër thot një sahabi se u zgjua pejgamberi Allahut azza wa jall dhe fytyra e tij ishte e çelur. Pejgamberi Allahut azza wa jall e kishte një fytyrë e cila ishte përgëzuese dhe i tha ja Rasulullah, sot fytyra jote është e tillë. Pejgamberi Allahut azza wa jall tha po, për arsye se tha ma erdhi tha meleku tha prej Zotit tim dhe më tha se ai i cili të çon salavate prej umetit tan, Allahu azza wa jall thot do t'ia falë atij 10 gjunohe, edhe po ashtu do t'ia shton 10 të mira dhe do t'ia ngrise 10 gra dhe po ashtu do t'ja ktheje ashtu siç bëri do thot salavatin. Do thot i ja dërgon një salavat, Allahu ta kthen do thot njëjtë. Në disa transmetime ka që pejgamberi Allahu azza wa jall kur e kuptoi një gjë të tillë, pejgamberi Allahu të ranë se ishte falënderimi para Allahu azza wa jall. Me një ditë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk ka rob i cili më çon salavat e mua, vetëm se melekët do të luten për te përderisa ai i çon salavat e pejgamberit Allahut, shtoi apo paksoi nga ajo. Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu thot se pejgamberi Allahu azza wa jall tha se Allahu azza wa jall i ka bërë disa melekët cilët hecin na për tokë dhe puna e tyre është që t'ja dërgojnë salavatet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me një transmetim thot pejgamberi Allahut se unë kërkova prej Allahut që çdo person i umetit tim i cili më dërgon salavate, Allahu t'ia kthej atij me 10. Do thotë që kjo lutje e pejgamberit Allahut azza wa jall është pranuar për neve dhe çdo njeri prej nesh i cili çon salavate pejgamberit Allahut azza wa jall, nëse ja çojmë 1, atëherë Allahu neve na kthen me 10. E kjo raban me dije do thotë që çdo besimtar i cili çon salavate padyshim se do të marrë shumë probleme dhe njëkohësisht do thot na bën me dije se kjo është një veçori e cila është mes nesh që na ka bën neve Allahu azza wa jall një lidhje mes nesh dhe mes pejgamberit Allahut azza wa jall. Edhe kjo do thot është një metodë e veçantë dhe kjo vlen do thot vetëm se në këtë rast. Mos mendoj dokush se ato ne që i flasim do thot i dëgjojmë të vdekurit. Kjo është veçori mes nesh edhe mes pejgamberit Allahut, do thot që Allahu nuk e shkëputi një lidhje e cila është do thot një lidhje direkte ku meleku do thot e merr
at salavat dhe ja qon pejgamberit Allahu ta zuxhel dhe pejgamberi Allahu ta zuxhel e kthen pasi që meleku do thot ati ja dërgon. Prandaj thonte pejgamberi Allahu ta zuxhel shpeshtoni salavatet mbi mu sepse Allahu zuxhel e bëri një melek që të rrihet tek varri im edhe çdo njëri prej jush i cili ma dërgon salavate vetëm se ky melek ka për me thon o Muhammed filani biri filani të dërgoj salavat në këtë moment. Me një ditë tjetër thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem se nuk ka prej umetit tim i cili më qonë selam vetëm se Allah Zogjel më këthen shpirtin tim deri sa unë t'ja këthej ati selamit. Me një ditë thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem se kudo që të jeni më dërgoni salavat e mua sepse salati i juaj mua më vije. Unë e ceka do thot që kjo është e veçant mes nesh, kjo është një lidhje e veçant mes nesh dhe mes pejgamberit Allah të Zogjel. Kjo nuk vlen do thot në rastet e qera që mos mendojnë do kush që tash fillon ti çuaj salavatet të dashurve të vet prej prindërve apo do thot prej fëmijëve apo prej familjarëve ose pejgamberëve qertë, edhe kështu do thotë që të mendon se ajo i shkon pejgamberit Allahut ose qertëve njerëzve. Jo, kjo është e veçantë do thotë për pejgamberin sallallahu alejhi vesellem. Prandaj do thotë besimtari kur e përmend edhe i çon salavat e pejgamberit Allahut azza wajel, njëkohësisht e përmend Allahun dhe njëkohësisht e përmend emrin e Muhamedit sallallahu alejhi vesellem. Dhe nuk ka fare dyshim se ai i cili e do dikë shumë edhe e përmend shumë, do thotë që ai njeriu i cili e do pejgamberin Allahut i çon salavat e shumë. Kurse mos dërgimi salavat e shumë se aludon se ti imoni jot është i dopt dhe rikujtimi për pejgamberin Allahut është i dopt, mirë po kjo varet tërësisht do thot nga jo se ti sa e pason sunetin e ti. Do thot kjo është ma e vogla që ne kemi mundësi që të bëjmë për pejgamberin Allahut. Do thot a e drejta jonë që është ndaj pejgamberit Allahut azza wajel, sepse në esencë ne duhet që ta pasojmë sunetin e ti. Ta pohojmë fillisht pejgamberllokun e ti, ta pohojmë që ai është pejgamberi Allahut azza wajel, dashë robi Allahut azza wajel, dhe po ashtu që tradita e ti është ajo e cila është rruga e drejtë, është udhëzimi i drejtë dhe se ajo na çon neve në xhenet. Për ndryshe nëse ti e lufton sunetin, nëse ti armiqson sunetin, nëse ti nuk e i kapër për sunetin e pejgamberit Allahut, pikpyetja është se ti me të vërtet a i qon salavat e pejgamberit Allahut apo jo, dhe a ka mundësi një njeri i cili e lufton sunetin e pejgamberit Allahut ti qoj do thot salavat e pejgamberit Allahut. A ka më turp se ti nesër kur do të shkosh në Medinë dhe shkosh te varri i tij, edhe ti japish do thot selam edhe ti çosh salavate. A ka më turp që ti fillimisht ti nuk je prej atyre që e pason sunetin, po ashtu e lufton sunetin, po ashtu e shon sunetin, po ashtu i sulmon gjithë ata që e pasojnë sunetin e tij. A ka më turp madh? Ai njeri ose nuk është i vetëdijshëm, ose është ignorant i thellë, ose do thotë që është njeri munafik apo hipokrit. Do thotë që dashuria e tij nuk është e sinqertë, është dashuri do thotë errënt, e rrejshme. Andaj do thotë besimtari është mirë që ta shpeshtojë do thotë të dërguar të ti shpeshton salavatet mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E pyetën sahabët dhe i thanë ja Rasulullah, po ti neve po na thuhet që të dërgojmë salavate, po si të dërgojmë salavate? Na trego formën. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: Thuani Allahumme salli ala Muhammed wa ala ezwajihi wa dhurrijetihi kema sallajte ala Ibrahim wa barik ala Muhammed wa ezwajihi wa dhurrijetihi kema barik ala Ibrahim inneke hamidu me gjit. Kjo është një prej forma. Do thot ku thot, o Allah, ki mëshirë ndaj Muhammedit dhe ndaj bashkëshorteve të ti dhe ndaj pasakësve të ti, ashtu si që pate mëshirë për familjen e Ibrahimit dhe bekoje Muhammedin dhe bashortet e tij dhe fëmijët apo pasardhësit e tij, ashtu siç e bekove familjen e Ibrahimit, sepse ti me të vërtetë je i lavdëruar dhe me të vërtetë je i madhëruar. Transmetimin tjetër që ne e themi do thot namaz është Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Do thot të dy forma janë format më të lota, janë format më të bukura përsa i përket dërgimit salavatëve mbi pejgamberin të Allahut azza wajel. A lejohet që besimtari t'i çojë atë shkurt? Lejohet, nuk ka as problem nëse i thuaj Allahumma salli ala Muhammed ose Allahumma salli wa sallim ala Muhammed. E kështu me radhë, këto janë forma do thot më të vogla, mirë po më e përsosura dhe më e mira janë ato do thot që ne i themi do thot në namazet e tona. Përsa i përket vendeve ku pëlqejt që thuhet salavatë, prej vendeve do thot është që pëlqejt ose duhet që thuhet në namazin e xhenazës. Pasi që besimtari do thot pas tekbirit të dytë, pasi që në tekbirin e parë merr tekbir, pastaj e lexon sipas asaj që është më saktë, sipas sunetit e lexon suretul Fatiha, pastaj kur e merr tekbirin e dytë do thot i thot salavatet për pejgamberin Allahu xhel. Thot Sejid ibn Musaib, thot se prej sunetit thot është në namazin e xhenazës, që fillimisht të thuhet suretul Fatiha, edhe pse tek ne e thojnë subhanak Allahum
Subhanak Allahumma bihamdik, edhe në fund do thot ja shtojnë me xhella thana, okay? Kjo do thot ai mos marrveshje mes me dhe beta në fillim me dhe beta tjera, sidoqoftë, më e mira do thot është që thuhet suratul Fatiha, sepse suratul Fatiha do thot namazi i xhenazës është namaz. Pas asaj nëse ti e thuhet suratul Fatiha, ai nuk vlen për të vdekurin, sepse në esencë suratul Fatiha kërkohet ullzim, nuk kërkohet mëshirë për të vdekurin. Për të vdekurin kërkohet mëshirë, ullzim kërkohet për gjallët. E do thot që në fillim me thuhet suratul Fatiha, pastaj merr Allahu Akbar, pastaj do thot e thua salavatet pas asaj. E thua do thot luqen, kjo është prej sunetit. Prej vendeve qira, është do thot pasi që i përgjigjesh muezinit. Do thot, si shkon hadithin Abdullah ibn Amr ibn al-As, thot se e dëgjoa pejgamberin Allah duke thonë, nëse e dëgjoni muezinin duke e thirë zonin, ju e thuni njëjtat që e thot muezini, do thot Allahu Ekber, Allahu Ekber njët, edhe pastaj thot pejgamberi Allah, pasi që e kryen muezini, atëherë ma dërgoni salavat mbi mua. Sepse thot pejgamberi Allah ta sugjeroi se kush e çon një salavat mbi mua, Allahu ja kthen me 10. Pastaj thot pejgamberi Allah, kërkoni për mua el wesile. El wesile është një grad e lartë në xhenet. Thot pejgamberi Allah, ajo grad do t'i jepet një prej robërve të Allahut. E shpresoj të që unë qem aj. Thot pejgamberi Allah do thot që thuane ata. Edhe nëse e thuani thot unë thot do të ndërmjetsoj për atë person i cili e kërkon do thot el wesile për mua. Gjitha këto luqe i keni tek mbroja e muslimanit, kush nuk i di. Dhe thot se nuk po i di, mund të më marrat librin e vogël edhe me lexu dhe me mësu, sepse gjitha do thot janë aty. Po ashtu prej vendeve ku pëlqet që dërgohet selavat është do thot gjatë duas. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse ndonjëri prej jush lutet, let fillon duke madhëruar Allahun dhe duke e falëndëruar Allahun. Pastaj i çon selavat e pejgamberit Allahut. Edhe pastaj let lutet me çfarë luqe të do. Do thot, që fillimisht do thot thuë falënderimi i takon Allahut ose alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa sallim ala ashrafil anbiya wal mursalin, edhe ja nis me ulut. Kështu do thot është një prej sebepeve që të pranohet luqja jote. Prandaj thot Ibnul Qayyimi, thot që Allah zë u gjërë, thot në këto tri vende, thot fillimisht e ka bërë do thot luqen, atë e ka bërë fillimisht salavatet, para luqes i ka vëndu, me qëllim që ta bëj me dije se salavatet janë qëllësi luqes. Sikur se për namazin është abdesi, ashtu e njëjtë është për luqen. Do thot, kur ban salavate për pejgamberin Allahut, vetëm se ia vendon qelsin asoj luqes dhe shumë më afër pranimit ajo luqe. Prandaj pejgamberi Allahut kur e dëgjoi një njeri se u lutë, mirë po nuk i çoi pejgamberit Allahut salavat, dhe nuk tha fillimisht, nuk e falëndroi Allahun, atëherë tha pejgamberi Allahut, ta ky njeri tha ungut. Edhe pastaj e thiri atë, apo e thiri një tjetër edhe i tha se çdo njeri prej jush i cili dëshiron që të lutet, let fillon fillimisht duke e falëndruar Allahun. Pastaj duke e madhuruar Allahun. Pastaj duke i çu salavat e pejgamberit Allahut, edhe pastaj thot let lutet me çfarë luqe dëshiron. Do thot që kur ban luqe, një prej sebepeve të pranimit është që fillimisht ta falënderojsh Allahun azza wajel, pastaj ta madhërosh, pastaj ti çosh salavat e pejgamberit Allahut, edhe pastaj vazhdo që të lutesh me cilën luqe ti dëshiron. Kjo është do thot më afër pranimit. Po ashtu prej vendeve ku pranohet ose ku thuhet do thot salavatet është gjatë hyrjes edhe daljes nga xhamia. Do thot kur hy në xhami dhe thua bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, edhe pastaj thua Allahumma iftah li abwaba rahmetik, thua o Zot ma hap derën e mëshirës. Kur del njëjt bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni esaluke min fadlik, o Zot unë kërkoj nga dhuntit edhe nga mirësia e jote. Po ashtu prej vendeve ku preferohet që thuhet luqja është do thot kur njerëzit të bon me një mezhlist, dhe pastaj do thot para se të ngriten, duhet që ta përmendin Allahun dhe çojnë salavat e bi pejgamberin Allahut azza wajel. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot se nuk janë tubu njerëzit me një vend, dhe tubimi i tyre ka zgjat, edhe pastaj janë ndo, dhe gjatë ndarjes së tyre nuk e kanë përmend Allahun, dhe nuk i kanë çu salavat e pejgamberit Allahut, vetëm se për te do të qetë humbje prej Allahut. Do thot ti je i humbur. Thot pejgamberi Allahut, thot insha adabahum. Thot nëse dëshiron Allahu do t'i ndëshkon, e nëse dëshiron Allah zogjel do t'ja u fale atyre. Po ashtu prej vendeve ku preferohet që thuhet salavate është do thot kur përmendet emri i tij. Do thot kur përmendet emri i tij duhet që t'i çohet salavate. Salavate ku i çohet pejgamberit Allahut do thot që ti me këtë respekton do thot përmendjen e emrit të tij. Emri i tij nuk respektohet ndërën vet kur ban ti me vlut. Edhe unë gjëshera edhe ha mirë baklav e mush barkin mirë, edhe atëherë të kujtohet që vallaj paska një pejgamber edhe putash ka me përmend emrin e tij. Do thot që njeriu me fenë Allahut nuk ka tallje, nuk ka lojë. Ti mundesh me mashtru veten tënde, mirë po esenca është diçka krejtë që thash është ndryshe. Po të kishte qenë feja Allahut ashtu siç ne disa e mendojmë, atëherë mirë për ne do thot çfarë feje kemi.
Do të thotë që pejgamberi Allahu tradita e tij duhet të pasohet. Khairul hajj hajju Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Uzimi i Muhammedit është uzimi më i mirë. E prandaj kur përmendet emri i tij, duhet të çohet salavat. Thot pejgamberi Allahu xhin. Thot kur përmendem të ndonjëri, përmendet emri im. Edhe thot ai mua nuk më çon salavat. Thot ai njeri e ka gabu rrugën e xhenetit, e ka up. E ka gabu. Për arsye se do thot që ajo aludon se njeri nuk është askundi. Thot Ebu Ja'far at-Tahawi rahimullah thot detyrohet thot përmendja kur çohet salavatet kur përmend emrin e tij thot detyrohet thot përmendja emrit pejgamberit Allahut dhe dërgimi i salavatëve dhe koprac kush është thot pejgamberi Allahut thot koprac thot është ai njeri i cili thot unë përmendem tek ai dhe ai mua nuk më përmend unë kur them pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ti shun fle që të kazon xhumi e do thot që duhesh mi çu edhe ti salavatet pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam po ashtu prej vendeve ku preferohet që të dërgohet salavatet është dita e xhumës kjo ditë sot. Prandaj thot pejgamberi Allahu subhanehu ve teala. Thot se dita më e mirë është dita e xhumës. Në këtë ditë është kriju Ademi dhe në këtë ditë jesh marrë shpirti. Në këtë ditë do të fryhet suri. Në këtë ditë do të bëhet kiameti. Thot dhe shpeshtoni thot salavatet, sepse salavatet thot më vijnë, më dërgohen, i dërgohen pejgamberit Allahu subhanehu ve teala. Dhe Allahu tha më i ndaloi tha tokës që ta gëlltitë trupin e pejgamberëve të Allahut. Sepse e pyetëm sahabët thonë ja Rasulullah, ti po na thuaj neve që na çosh salavate. Mirë, po është problemi se si të arrin ato ty dhe ti je i vdekur, më tash nuk janë mesin ton. Tha pejgamberi Allahu tha Allahu tha i ndaloi tha tokës që ti gëlltitë trupat e pejgamberëve të Allahut. Do thotë që sa herë i dërgon salavate. Emri jo do t'i përmendit dhe do t'i shkoj për nga me t'allot dhe me le ku ka përmi thonë, o Muhammed, filani, biri filani, qoj salavate në këtë moment, për nga me t'allot do thotë si që ceki i këthet shpirti, i akthet selamin, pastaj do thotë, me atë do thotë për fund, do thotë kjo është një lidhje e cila e kalon dhe veçantë. Për ne do thot në lidhje direkt me sunetin dhe me pejgamberin Allahu azza wajel e me këtë që ta rikujtojmë pejgamberin Allahu, ta rikujtojmë sunetin e tij, ta rikujtojmë që duhet që të ecet sipas rrugës së tij e jo sipas epshit ton apo sipas tekeve të ndokujt. Elus Allahu azza wajel që të na bën nga ata të cilët e përmendin dhe elus Allahu azza wajel që ta bën nga ata të cilët i çojmë shumë salavat e pejgamberit Allahu dhe elus Allahu që ta bën nga ata që e pasojnë rrugën e tij dhe e duan rrugën e tij dhe vdesin ashtu. Wa qul qouli hadha wastaghfirullahi li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Salavatet që e dërgojmë ne pejgamberit Allahut azza wajel padyshim që janë të dobishme edhe për brengën edhe për vështirësitë e besimtarit, sepse dërgimi i salavateve i largon brengat e njeriut dhe po ashtu i afal gjunat atij. Ubej ibn Ka'b thotë se i thash pejgamberit Allahut azza wajel, i thash ja Rasulullah unë kur baj luçe, se është lutë do thotë shumë Allahut azza wajel, i ka thonë pejgamberit Allahut i thotë sa ta bëj prej luçes sime të baj salavatet dërgoj ty, i thotë pejgamberi Allahut, i thotë sot dush, e i thotë një të katërtën, i thot pejgamberi Allahut, thot sot dysht, nëse shton edhe më mirë. Thot gjysmë, i thot është mirë, po nëse shton edhe më mirë. Atëherë thot ja Rasulullah, thot kret lutjen time që e baj. Unë gjatë lutjes sime do të çoj salavate mbi ty. Atëherë i tha pejgamberi Allahut, azu xhel, kjo thot do të mjaftoj për brengën tënde dhe do ta falë gjunën tënd. Me një transmetim tjetër thot pejgamberi Allahut, thot që Allahu azu xhel do të mjaftoje që ta largoj brengën e problemeve tua të dunjos dhe po ashtu të ahiretit. Thot Sheikhu Ismail ibn Taymiyyah rahimullah, thot se përsa i përket do thot Ka'b ibn Ubej, thot se e ka pas luqja sot një periudhë i cili është lutë në atë moment dhe luqja e tij ka qenë gjatë, jo sikur se janë 2-3 minuta, ka qenë luqja do thotë e cila ndoshta është lutë gjysë ore apo një orë, do thotë në vazhdimsi e ka lutë Allahun azza wajel dhe e ka pyetur pejgamberin Allahut sepse e ka pas breng se si ti pranon luqja dhe dashuria e madhe ndaj pejgamberit Allahut, si ta arrin do thotë atë dashuri për ta, i ka thonë a çoj salavat, i ka thonë po, e i ka thonë një të katërtën, ka thonë mirësh, nëse do dhe më shumë alo më mirë, gjysmën ka thonë mirë, nëse do dhe më shumë ka thonë krejt. Kret luqën ti me shka e baj, do të baj salavate për ty. E ka thonë, kjo do të bije shkak që t'i falin gjunat dhe poshtu t'i largun brengë, sepse nëse e dargun njëherë, Allah t'a kthen me 10 dhe poshtu t'i falin edhe gjunat e tua. Prej vendeve ku preferot që dërgot salavate, është do thot gjatë leximit Kur'anit. Kun Kur'an është përmend Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo do thot preferot në sunetet, ose në namazin e natës gjën farz. Do thot që pejgamberi Allahu azza wajel, kur u përmendte xheneti e kërkonte namaz. Kur përmendesh e xhenemi kërkon të mbrojtje nga jo. Kur ishte puna që të bëhet tesbi pejgamberi Allahut thonte subhanallahu e madhëronte Allahun azza wajel. E do thot që edhe në këtë rast kur përmendet emri i Muhamedit pëlqejet që çohet do thot salavate mbi të. Po ashtu prej vendeve ku përmendet ose i dërgohet salavate pejgamberit Allahut është e varri i tij kur vizitohet. Thot Abdullah ibn Dinar thot se e pash Abdullah ibn Omerin
që kur erdhi u kthy prej udhëtimit, u ndal te vorri i pejgamberit Allahut, i çoi salavat. Pastaj te Ebu Bekri i dha selam, pastaj te babave tha selam alaikum baba jem. Mirë po, shka është më interesant këtu, nuk e prej ku do thot varrin e ti. Te ne sot nëse shkon dhe i shef te varrat, shkojnë i fërkojnë ato hekrat aty. Kjo për bereqet. Këto mendojnë se kur e fërkojnë atë vendin aty, do thot do t'ju japë bereqet. Kjo është shirk. Do thot mjeti cili çon drejt i shirkut, i dhujtaria. E do thot që besimtari i çon salavat e pejgamberit Allahut. Mirë po, nuk i prek hekrat. Sa do hekrat bëjnë dëm, nuk bëjnë dobi hekra, është i thjesht. Edhe varri i tij është fell, nuk ka aty ku mendon njeriu. Sepse do thot tash mundu mur pas muri. E do thot që mos habitë dokush, mos mendojnë dokush që çkoj ti prek ato për bereqet, sepse kjo do thot nuk është përputhje me sunetin, është kundërshtim me sunetin e pejgamberit Allahut azhje. Pre vendeve qera do thot salavati i pejgamberit Allahut kur shkruhet emri i tij. Kur shkruhet emri i tij ne pritojmë, shpesh, mos ta shkrujmë krejt e shkurtojmë, kjo është gabim. Thotë Sufjan e Thauri, thotë nëse muhadithët do thotë që janë mërë me hadithin e pejgamberit Allahut. Thotë nëse ata thotë nuk kanë pos dobi qëtër, përveç se salavatëve që ja kanë qu pejgamberit Allahut, kjo do të ishte e mjaftueshme. Thotë Abbas el Amberi dhe Ali ibn el Medini, për ulemat nëjnë të hadithit, thotën që ne kur i shkruanim mësimet, edhe s'kishin mundësi që ta shkruajnë sallallahu alejhi wasallam atë formën do të më gjatë, thotë e linin vendin e shprast, që në fund pasi që të kthehem të shtëpia ose ta kryjmë dersin, i menin dhe i shkruanin gjithmonë sallallahu alejhi wasallam, thotë e shkruanin gjatë, jo sikur se në SVS, SAVS me pika, se po pritojmë, do thotë e padyshim që ai shkruan sa më gjatë që e shkruan, aq më mirë shpërblimet i merr plotë, sa më shkurt, më pak shpërblime. Edhe as problemi do thotë që kjo aludon që ti do thotë aludon që do thotë je mrzitafsh. Koprac, edhe s'do shiron me çu salavat e pejgamberit Allahut azza wa jalla. E ulemat e hadithit do thotë një prej vlerave që e kanë dhallu anglit emrin është kjo, që në vazhdimsi e shkruajnë emrin ose e shkruajnë do thotë salavatet mbi pejgamberin Allahu azza wa jalla. Dhe kjo është do thotë një vlerë për ta e veçantë. E prandaj besimtari është mirë do thotë që mos ta neglizhojë një gjë të tillë. Thonte një prej parve, prej rrëfimeve që kanë dhënë prej parve ton, se kur e kanë punë ndër e kanë pyet, i kanë thonë që si je, i ka thonë Allahu ma fali. Përse? Ka thonë për arsye se une do thotë gjithmonë e shkruaja sallallahu alaihi wasallam në shkrimet e mia atë shumë, për këtë arsye Allahu subhanehu ve teala do thotë ma fali, do thotë mua. Andaj do thotë çdo shkujtese dhe çdo neglizhent kur përmendet për emri i pejgamberit Allahu subhanehu ve teala është humbje edhe shkatrim për robin, ashtu siç është hadithin e pejgamberit Allahut kur i tha Xhibrili, i tha pejgamberit Allahut, do thotë luqet që pejgamberi Allahut thotë amin, i tha o Muhammed, i poshtruar qoftë ai njeri i cili do thotë une apo përmendesh do thotë ti, përmendet pejgamberi Allahut, edhe do thotë ai nuk i çon do thotë salavate. I poshtruar qoftë ai njeri i cili hyn në Ramazan dhe del prej Ramazanit i privuar nga pranimi i Ramazanit, Allah nuk ja pranon agjërimin e tij. I poshtruar qoftë ai i cili do thotë i takon dy prindërit e tij ose pleqëria e tyre, i takon si pleqë, do thotë e mbrin pleqërinë e tyre dhe nuk hyn në xhenetin Allahut azza wa jalla. Pse? Për arsye se respekti i prindërve është shkak për më fund xhenet, e i poshtruar qoftë ai i cili nuk çon salavate kur përmendet pejgamberi Allahut. I poshtruar qoftë ai i cili hyn në Ramazan dhe del prej Ramazanit i pafalur, dhe i poshtruar qoftë ai i cili do thotë pleqët prindërit e tij e kanë arrit pleqërinë dhe nuk i respektojnë ata dhe nuk hyn në xhenet. E pejgamberi Allahut thonte amin. Amin, amin, o Zot pranoje, o Zot pranoje, o Zot do thot pranoje këtë luqe. Përsa i përket pejgamber veqer, a duhet për me thonë sallallahu alejhi wasallam, thojnë ulemot që lejohet për pejgamber të me thonë Musa sallallahu alejhi wasallam, Jusufi sallallahu alejhi wasallam, kështu me radhë, kurse për njerëzit e qertë që më për Ebu Bekri, Omerin, apo për qertë, jo. Për qertë do thot kjo është e veçantë për pejgamber të Allah, për qertë do thot thuhet Allah më shiroft, për sa po themi do thot Allah qoftë i kënaqur prej tyre, që do thot që mos ngatrohen, sepse kjo do thot formë e luqes është e veçantë për pejgamber të Allah të zotë. Andaj lutsallahu azza wajel që Allah të më shiron. Gjunata të në pasron dhe lusë Allahun që të në ban nga ata që përmendin Allahun shumë dhe qënë salavat i përmendin Allahun shumë dhe lusë Allahun që të në ban prej atyre të cilat hecin në rrugën e ti dhe e duan sunetin e ti dhe hecin në për atë që është ma e mira në të uzimin e ti dhe në takon me gjënetin Allahut, me pengamete Allahut dhe me pengamerin Allahut. Asë u gjelë, u e kulli kaulia dhe u stakfirullah li, u rekum, alhamdulillahi, rabbil alamin, wa fim musara. Allah.